Çfarë pritet të ndodh në këtë mbledhje të përbashkët që duhet thënë është e dyta pas asaj të vitit të 2018, a do të ketë marrëveshje të firmosura mes të dyja qeverive? Po për momentin un nuk kam ndonjë informacion për posa asaj që është thënë që pritet që të nënshkruhet një marrëveshje për ndërtimin e urës së Bunës, e cila do të lidh dy vendet, e cila është paralajmëruar edhe më herët, por a pasur paralajmërime thjesht, pra është paralajmëruar në takimin e Ohrit të vitit të kaluar, por deri tani nuk kemi ndonjë informacion të saktë sa i përket agjendës, edhe sa i përket marrëveshjeve të tjera. Ajo që dua të them është fakti se sigurisht mbledhjet e tilla të dy qeverive janë pozitive, sepse ndikojnë qinësin e mirë. Duhet kemi parasysh dhe duhet të themi hapur që Shqipëria dhe Mali i Zi nuk kanë çështje të hapura dhe kjo është diçka pozitive dhe që ka disa kohë që zhvillojnë marrëdhëniet e mira. Megjithatë, një gjë tjetër, dy viteve të fundit, sidomos me politikën e jashtme, Mali i Zi nuk ka bërë hapa para, pastaj duhet kemi parasysh edhe situatën e trazuar, situatën e përgjithshme, dhe sigurisht që shikuar në këtë kontekst, unë do të thoja që është diçka pozitive mbledhja e qeverisë, megjithatë nga e dy qeverive, megjithatë nga ana tjetër, duhet shikojmë edhe se sa këto mbledhje ndikojnë në lehtësimin e jetës së qytetarëve ose në zbatimin konkret të marrëveshjeve. Jo përmendët më përpara që është mbajtur para 4-5 vitesh ose saktësisht në korrik të vitit 2018 është mbajtur një mbledhje aparte. 5 vite më parë, po. Po, dhe aty janë firmosur disa marrëveshje, ndër tjera është firmosur marrëveshja për hapjen e pikës kufitare Skjezogaj, dhe pavarësisht që kanë kaluar 4 vite e gjysë, akoma kjo marrëveshje nuk është jetësuar. Në fakt, për hir të vërtetës, duhet thënë që pjesa malazeze e ka ndërtuar ose e ka asfaltuar rrugën deri te Çerçan, deri në te pikë kufitare, dhe nga ana tjetër nga pjesa e Shqipërisë, pra nuk është kryer. Dhe po them, jam pak skeptik, qoftë si gazetar, qoftë edhe në rolin e qytetarit sa i përket këtyre marrëveshjeve, sepse shpeshherë këto marrëveshje kemi edhe përvojën edhe me marrëveshjet tjera, por sigurisht që nuk du të hyjnë atë që janë lidhur ose që janë nënshkruar ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, apo dhe vendeve të tjera të cilat kanë mbetur pa u zbatuar, dhe unë mendoj që gjëja më e rëndësishme është që jo vetëm të firmosin këto marrëveshje, por edhe të zbatohen.